بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، vlezër dhe motra të nderuar, Allahu subhanahu wa ta'ala na ka kriju për një qëllim madhështor. Dhe Allahu i lartësum na ka dhënë premtim të vërtet. Kurse Allahu, atë që e flet, është e vërtet, dhe atë që premton, e realizon. Edhe asë gjësë mundet me kundrështu gjykimin e ti. Allahu i lartësum i ka premtu robërve të ti besimtar, atyne qka i binden Allahut edhe të dërguarit të ti, sallallahu aleyhi wasallem, se do t'ju jape jetë të lumtur në dunja, edhe gjithashtu i ka premtu se ata do t'a kenë përfundimin më të mirë në ahiret. Në ahiret ku do t'ja jape shpërblimin më të madhë, përveç xhenetit do t'ju jape edhe knatësinë e ti, subhanahu wa ta'ala, dhe më thanë, ai do t'jeti knaqur me ata në ahiret. Dhe më thanë, në qëfëse besimtartë e devotshëm i përmbahen rrugës së drejtë të cilën u ka zbrit Allahu i lartësuar, ata do ta kenë jetën e lumtur në dunja dhe do të kenë kënaqësi të panumërta në ahiret, si dhe do ta fitojnë kënaqësinë e Allahut, do të thonë që Allahu të jetë i kënaqur me ta në ahiret. Ka thënë Allahu i lartësuar: "Walau anna ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin min as-sama'i wal-ard." Do thot në qëfë se banorët e vendeve të ndryshme, do më thonë njerëzit, banorët e tokës, nëse i kishin besu Allahut edhe ishin rujt dënimit të Allahut, ne do të a kishim hap atyre bereqetet edhe bekimet prej qilit edhe prej tokës. Po ashtu ka thënë Allahu, "Walau anna ahlel kitabi amanu wa attaqaw, la kaffarna anhum sejjiatihim, wala edhkhalnahum gjennatin naim." Sikur njerëzit e librit, i thtarët e librit, ti kishin besu Allahut, edhe të kishin pas devotshmëri ose takwa, atëherë thot Allahu, ne do të kishim fal gjunahet edhe të këshijat që i kanë ba, dhe do të kishim futur në gjennetet e knatsis. "Walau annahum eqamut tawrata wal injila, wa ma unzile i lejhim mir rabbihim." Dhe më thënë, sikur ata ta kishin zbatu saktësisht Teuratin dhe Injilin, edhe sikur ta kishin zbatu atë që Allahu ua ka zbrit, thot, "La ekelu min fëukihim wa min tahti argjulihim." Do të kishin ngran prej mirësive të Allahut, dhe më thënë, prej përmi dhe prej poshtë që dalin prej tokës, dhe më thënë, prej mirësive që vinë prej lartë dhe prej poshtë. Dhe më thënë, nëse ata ehlul kitabi, nëse kishin besu Kuranin dhe nëse kishin vepru si pas Kuranit, i kishin besu gjithashtu edhe pejgamberët që Allahu ua ka dërgu atyre dhe pejgamberin që e ka dërgu për të gjithë njerëzimin, pa bë ndryshime, pa bë shtrembrime, atëherë Allahu do t'ju kishte dhënë jetë të lumtur në dunja edhe do t'i kishte futur në xhenet, do të thonë në ahiret, ku janë knatësitë të panumërta dhe të pandërprera. Po ashtu, Allahu i lartësum ka thënë, ka tregu si Nuhi alayhi salatu wassalam e ka nxit popullin e vet që t'i besojnë Allahut edhe t'i nënshtrohen atij. Edhe Allahu i tregon fjalët e Nuhit alayhi salatu wassalam, i cili ka thënë: "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Do thot Nuhi, unë ju thash atyre, kërkoni falje prej Zotit tuaj, se ai është falës i madh. "Yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara." Edhe atëherë, nëse ju e bëni këtë, do të thonë se Allahu do të lëshoj shi të bollshëm prej qiellit. "Wa yumdidkum bi amwalin wa banin." Edhe do t'ju japë pasuri të shumta, do t'ju japë fëmijë të shumtë. "Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Edhe do t'ju japë juve kopshte dhe lumenj. Do të thonë, nëse i nënshtroheni Allahut, e besoni atë, edhe nëse
kërkoni faljet e Allahu, atëherë do t'ju vinë shumë të mira në dunja edhe për në ahiret. Sepse pa ju nënshtru Allahut, pa adhuru Allahun me të uhid dhe pa kërku falje prej Allahut, nuk ban dobi asë një vepër, si që ka ardhë njëni prej sahabeve, edhe ka pyt për babën e vetë, Hatim et-Tai, i cili ka qenë shembul për bujari, edhe për sjeljet mirë, dhe më thënë mesin e Arabve, kur është përmend bujaria, kur është përmend nderimi i atyne që kanë nevoj, ose do të nderimi i musafirve, uthtarve, kështu me radhë, shembul për ata ka qenë ky njeri. Edhe e ka pyt, djali i ti e ka pyt për nga merin sallallahu aleyhi ve sellem, i ka thënë, ku është baba jem? Dëmë thënë, a i bën dobi gjitha jo vepër, dëmë thënë, të gjitha ato veprat mira, të cilat i ka bëj, a i bën dobi ati, i ka thënë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, innehu lem je kul jomen, rabbi gëfirli i khati e ti jomet din. Dëmë thënë, a i asë njëherë nuk ka thënë, o zot, falma më katin mu në ditën e gjykimit. Prandaj, në nështrimin dhe Allahut subhanahu wa ta'ala, nuk kupton edhe përveç, pra të uhidi dhe Allahut subhanahu wa ta'ala, nuk kupton që t'jeshi në nështrum dhe Allahut edhe t'a pranojsh nevojën tënde për Allahun dhe për faljen e ti dhe për mëshirën e ti. Nga Ebu Hurejra radiallahu anhu transmitohet se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka than, inna Allahe ta'ala kal, dhe thot Allahu i lartësum ka than, pra kuptimi i hadithit kutsi, kush armiqëson mikun tim, dhe më thënë besimtarin, që është i afërt i Allahut subhanahu wa ta'ala, kush e armiqëson atëherë thot Allahu un i shpalli ati luft. Dhe robi im nuk më afrohet mu me asgja më të dashur të un, sësa ato që ja kam ba obligim. Dhe robi im vazhdon të mafrohet, pasi i kryen obligime, dhe më thënë vazhdon të mafrohet me nafile, deri sa unë të dua atë. Dhe kur unë të dua atë, atëherë unë bëhem dëgjimi i ti me të cilin a i dëgjon, shikimi i ti me të cilin a i shikon, edhe dora e ti me të cilin a i prek, dhe kamba e ti me të cilin a i ecë. Nëse a i në kërkon diçka, unë do t'ja japë. Nëse kërkon mbrojtjet e unë, do t'a mbrojë, dhe thot Allahu nuk ka diçka për të cilën une, dhe më thanë sigur, hezitoj të baj, si që është rasti kur duhet me amarë shpirtin, dhe më thanë, robit tim besimtar të dasur, sepse aj e uren vdekjen dhe unë nuk duhet të baj ati diçka që aj uren. Pra, mirësia dhe kujdesi e Allahut subhanahu wa ta'ala është aqë shumë i madhë ndaj ati i cili nënstrohet Allahut, që kur Allahu e do atë, nuk do mishkaktu asgjë që e shqetson robin e ti. Sa që edhe kur është momenti për të vdek aj rob, që Allahu me amar shpirtin, atëherë Allahu e urren edhe atë që ta shqetsoj e robin e vetë, dëmë thënë duke jadhan vdekjen. Dëmë thënë kjo tregon këj hadith, tregon mëshirën e madhe, butësinë e madhe, edhe bujarin ose nderimin që ja ban Allahu robit ti besimtar. Do më thënë ai i cili është i bindur ndaj Allahut. Do më thënë kjo është premtimi Allahut i cili nuk ka mundësi të shkelet ose të ndryshoj, të mbetet pa u realizu. Allahu ka tregu për besimtar të ti të mirë, se ata thonë gjatë duasë së tyre, Rabbena inne ke gjami unë nasili jomi lara i befihi, pra o zotë ti do t'i mbledhësh njerëzit në ditën për të cilën s'ka dyshim, pas ta i thotë Allahu, inna Allahe la ju khliful mi ad, dhe thotë Allahu nuk e kundrështon premtimin e vetë, ose nuk e shkel premtimin e vetë. Po ashtu ka thonë Allahu, duke të regu fjalët e besimtarve, Rabbena wa atina ma wa attena ala rusulik, wa la tukhzina jo me l'kijama. Në më thënë o zoti jon, na jep atë që na ke premtu për mes të dërguarve tu, edhe mos na dëshpro, në më thënë mos na zhginje
në ditën e gjykimit, innaka la tukhlifu al-mi'ad, do të thonë ti nuk e kundërshton premtimin. Edhe po ashtu do thotë Allahu gjithashtu ka thënë wa'ada Allahu al-mu'minina wal-mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Do thotë Allahu u ka premtuar besimtarve dhe besimtareve xhennete nëpër të cilat rrjedhin lumenj, fiha masakinu tayyibatan wa masakin tayyiba, do thot edhe vendbanime të mira, të këndshme, fi xhennati adn, do thon në xhennetet e përhershme të Adnit, wa ridwanun min Allahi akbar, kurse ajo dhuntia që Allahu është i kënaqur me ta është edhe më e madhe, dhalika huwa al-fawzul azim, edhe kjo është fitoria më madhështore. Do thot padyshim se ky premtim që e ka dhënë Allahu është fitoria që mund, fitoria më e lartë edhe më madhështore që mundet me arrit dikush prej robërve të tij. Prandaj njeriu duhet të mundohet që ti plotësoj kushtet për realizimin e këtij premtimi, e që janë besimi i drejtë edhe veprat e sakta. Këto premtime të Allahut subhanahu wa taala, siç thamë, nuk janë vetëm për ahiret, janë edhe për dunja. Edhe realizimi i këtyre premtimeve, realizimi i këtyre shpërblimeve për ata që janë vepërmirë, do të thonë ata që i nënshtrohen Allahut subhanahu wa taala, është diçka të cilën e shohin njerëzit edhe në jetën e përditshme. Do të thonë secili njeri e sheh se çfarë mbrojtje edhe çfarë shpërblimi Allahu i dërgon robërve të tij të mirë edhe në dunja, që ja shton edhe më shumë bindjen se premtimi i Allahut është hak, edhe gjithashtu jashton edhe më shumë shpresën për shpërblimin në ahiret. Si që ka thënë Allahu, fa atahum Allahu thawabet dunja, wa husna thawabil akhira, dhe thëtë Allahu atyre u ka dhënë shpërblim në dunja, edhe shpërblimin më të mirë në ahiret, wallahu ju hibbul muhsinin, edhe Allahu i do ata që janë bamirës. Prandaj, njeriu duhet gëzohet me këtë premtim që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, dhe të jetë i bindur se do ta gjeje, të realizojmë. Siç ka thënë Allahu, e femen wa'adnahu wa'dan hasanan fa huwa laqihi, do të thonë, a është ai të cilit ne i kemi premtuar premtim të mirë, të cilin do ta gjeje, padyshim. Do të thonë, ky njeri të cilit ne i kemi premtuar premtim të mirë dhe atë premtim padyshim do ta gjeje në ahiret, a është ky më i mirë apo është ai thot kemem me ta'nahu meta al-hayati dunya thumma huwa yawm al-qiyamati min al-muhdarin, apo është më i mirë ai të cilit i kemi dhënë kënaqësitë përkohshme në dunja, kurse në ahiret ai do t'i gjeje veprat e tij që i ka bë. Do thot kjo është kërcënim për ata që bëjnë veprat këqija, se kur Allahu thot do t'i gjeje ai keqbërësi, do t'i gjeje veprat e veta, do të thonë ky është një prej kërcënimeve më të mëdha. Pra siç i ka premtuar Allahu besimtarve të bindur që janë ndaj tij, siç u ka premtuar atyre premtime të mira dhe të bukura, po ashtu i ka kërcënuar mos besimtarët edhe mëkatarët me kërcënime të ashpra ose me premtime të, pra edhe atyre ju ka dhënë premtim për dënim. Si ka thënë Allahu, walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am. Do të thonë ata mosbesimtarët, të cilët nuk e kanë besuar Allahun, kënaqen edhe hajnë, do të thonë hajnë në dunjë dhe kënaqen siç kënaqen kafshët. Wan-naru mathwan lahum. Kurse përfundimi i tyre edhe strehimori i tyre është Gjehennemi. Po ashtu ka thënë Allahu, wa men ja'sillahu wa rasulahu, fa inna lehu nara gjehennem, khalidin e fiha, pra kush e kundrështon Allahun dhe dërguarin e ti, ati i takon zjarri i gjehennemit, ku do tjetë përgjithmon, Allahun arrujt prej ti. Edhe po ashtu, jeta e këtyre njerëzve, edhe në dunja, është jeta më dëshprume dhe më ultë, më e poshtër. Ka thënë Allahu, wa men a'rada an dhikri, fa inna lehu me ishet e ndanka. Do më thënë ai që ja këthen shpinën për kujtimit tim, do thëtë asaj që une kam zbrit, pra Kuranin, dhe ai që ja këthen shpinën për kujtimit
që ka ardhë për mes pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, ai do të ketë jetë të ngushtë, do të thënë, ndjehet i ngushtum dhe i shtypur në dunja, kurse në ahiret e ka edhe dënimin më të madh, edhe një prej dënimeve poshtruese për ta, thot Allahu, wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, kurse ditën e gjykimit atë do ta ringjallim të verbër. Edhe kur tjetaj i verbër në mesin e krijesave, i thot Allahut, Rabbi lime hashartani a'ma wa kad kuntu basira, dhe më thënë o Zot, pse më ringjallë mu të verbër, kur une kisha sy edhe shikim në dunja, thot Allahu, këdhalike atët ke ajatuna fenesite ha, dhe më thënë, kështu sepse ty të erdhen argumentet tona, edhe ti harove, wa këdhalike ljo me tunsa, dhe më thënë, prandaj edhe ti sot harohesh, lihesh pasdore, dhe më thënë, i harum. Prandaj nuk ban njeriu mu mashtru pas asaj qka i ka dhanë, dhe më thënë, si knacit për koshme, Allahu, mos besimtarve. Ju ka dhanë disa të mira në dunja, me të cilat atyne justohet vetëm dënimi. Nuk është ajo diçka e mirë qka duhet mu dëshiru. Prandaj ka thonë Allahu, fela të urgjibke, emualuhum vela euladuhum, pra mos të të pëlqej ty pasuria e tyre ose fëmijët e tyre, inma yuridullahu li yu'adhibahum biha fi al-hayatid dunya, sepse Allahu do që me këto ti dënojë në dynjë. Pra me këto pasuri edhe me këto fëmijë që ju ka dhënë atyre në dynjë, me ato Allahu i dënon në dynjë dhe thot wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, edhe t'ju skulet shpirti, pra ajo është shprehja se për vdekjen e mosbesimtarve, pra t'ju skulet shpirti duke qenë ata mosbesimtar. Do thotë Allahu ja u ka dhënë këto të mira për shkak se ata e kanë refuzuar udhëzimin e Allahut edhe ja kanë kthyr shpinën për kujtimin e Allahut. Allahu i ka dhënë të mira që ata edhe më shumë të thellohen në kufrin e tyre edhe arrogancën e tyre, kështu që t'ju vije vdekja në formën më të keqe duke qenë ata mos besimtar. Mirë po, çka është e çuditshme, njeriu edhe pse i sheh këto premtimet Allahut, edhe pse nga ana tjetër i sheh edhe kërcënimet për ata që e kundërshtojnë rrugën e Allahut, edhe i beson ato. Do të thonë, po flasim për ata që i besojnë Kuranit edhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në mënyrë të përditshme e lexon Kuranin, edhe mëson prej tij diçka, e lexon Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe mëson, megjithatë nuk i përmbahet. Do të thonë nuk punon edhe nuk përpiqet për të arritë këtë premtim që e ka dhënë Allahu i lartësuar. Mirë, po edhe kjo është një sprov me të cilën Allahu i sprovon njerëzit mes vete. Pra nuk janë të gjithë njerëzit njësoj, ka disa që e bojnë atë që ju bënë dobi, e disa bojnë vepra të cilat ju bojnë dam atyre. Edhe kjo është sprov me të cilën, dhe më thënë, dalohen ata që janë të sinqert, edhe që e kanë me të vërtet, edhe ata që luftojnë me pengesat, dhe më thënë, bojnë gjihad me pengesat e tyre në jetën e përditshme, për ta adhuru Allahun, edhe dalohen ata që janë përtacë, dhe ata që nuk e kanë me të vërtet atë që ka e kanë thonë, sepse se cili mundet me thonë, unë e i besoj Allahut, se cili mundet me thonë, unë e du Allahun, edhe se cili thotë, unë e du gjennetin, mirë po, veprat e tyre tregojnë se fjallën që e ka thonë nuk është e sakt, por ka mangësi. Prandaj ka disa çështje që ka e pengojnë njeriun prej pasimit rrugës vërtet. Ka thënë Allahu, wele në bluen në kum, pra do t'ju sprovojmë, do t'ju vam në provim. Hatta na'lem el mujahidin e minkum, was sabirin, do thëtë që me këto sprova, me këto provime, do thëtë t'i dalojmë ata që luftojnë rrugën e Allahu, do më thënë janë këmgullës edhe luftojnë me se cilën penges, edhe t'i dalojmë ata që janë durimtar, do më thënë të qëndrueshëm. Wa nabluwa akhbarakum, edhe gjithashtu ti shoshitim, me thonë, ose ti provojmë lajmet e juaja. Do thot ajo që ka thoni
a është e vërtet ose jo. Prandaj ka thënë Allahu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, dhe ata që kanë luftuar në rrugën tonë, pra me të gjitha kuptimet e luftës, pra në rrugën e Allahut, duke luftuar për t'i largu pengesat dhe për të qenë i qëndrueshëm në adhurim ndaj Allahut. Thot Allahu, pra ata që ka luftojnë në rrugën tonë, ne do t'i udhëzojmë në rrugën tonë. Pra nëse njeriu e kërkon udhëzimin e Allahut, është durimtar në zbatimin e fesë, edhe lufton çdo pengesë që i paraqitet për ta realizuar, për ta çuar në vend urdhrin e Allahut, dhe lufton me çdo tërheqës ose me çdo mashtrim që çon ka kundërshtimi i rrugës Allahut, ka mëkatet. Atëherë do thotë, nëse e bën këtë luftë njeriu, atëherë thot Allahu, do ta udhëzojmë në rrugën e drejtë, pra do të ketë ai udhëzim prej Allahut, kuptim të drejtë fesë, do të ketë ndihmë prej Allahut për ta praktiku fenë Allahut, dhe kështu me radhë, pra deri sa ta arrije shpërblimin Allahut. Dhe në fund të ajetit thot, wa inna Allaha la ma'al muhsinin, dhe më thënë Allahu është me bamirësit. Kurse kush janë bamirës? Ata që ka luftojnë, dhe thot, për mos me ba asë një gjë që ja ka ndalu Allahu, edhe që mos me lanë asë një gjë që e ka urdhru Allahu. Armiku më i madh i njeriut në këtë rrugë është vetvetja e ti. Armiku më i madh, pra për ta realizu këtë qëllim, është vetja e ti, epset e tia, ëndjet e tia, dhe më thënë ato që e pëlqen njeriu prej knatësive epsore. Luft, dhe më thënë, lufta më e madhe e njeriut, gjihadi më i madh, duhet me qenë me vetveten e ti, për ti mposht, epset e veta, edhe për të punu si pas asaj që e ka urdhru Allahu. Kurse në këtë rrug, ndihmen e vetme duhet me kërku vetëm prej Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe më thënë nuk ka ndihmë tjetër përvec se ndihma e Allahut. Përëndaj ka thënë Allahu, وَلَوْ لَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمُ وَرَحْمَتُهُ مَا زَكَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ أَبَدًا. Dhe thëtë sigur mos tishte dhuntia Allahut ndaj jush, edhe sikur mos tishte mëshira Allahut ndaj jush, askush prej jush nuk do të kishte mund të pastrohet asnjëherë. Do të thonë të pastrohet prej veprave të këqija edhe të stolizet me vepra të mira. Kuptohet se asnjë nefs, do të thonë asnjë njeri me epset e tij nuk ka shpëtuar prej ignorancës, nuk ka shpëtuar prej gjendjes të keqe përveç se duke vepruar vepra të mira për të cilat ka urdhëruar shariati. Dhe më thënë, kër njeriu i përmbahet asaj qka e ka mësu prej shëriatit Allahut, pa tjetër se atëherë Allahu ja largon ignorancën edhe këto dobësi që i ka në vetë vete. Po ashtu, asë një njeri nuk shpëton prej padrejtsis, përvec se me veprat mira. Prandaj, muslimani duhet gjithmon të vrapoj edhe të ketë dëshirë që t'i afrohet Allahut edhe të nëzitoj dhe të vrapoj në drejtim të Allahut subhanahu wa ta'ala, si që ka thënë Allahu, fefirru il Allah, më thënë ikni për të Allahu, dhe thët ikni prej zdo gjaje në drejtim të Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj për nga meri sallallahu aleyhi wa sallem, është lut me këtë dua, dhe ne kam su neve që ta bajmë, Allahu me ati nefsi takuaha, o Allah, jepja shpirtit tim, ose ma jep mua takuan, wa zakkiha anta khairu men zakkaha, edhe pastroj shpirtin tim, më thënë se ti e më i miri që më pastron, anta waliyuha wa maulaha, edhe ti e mbrojtësi im, ose mbrojtësi shpirtit tim, edhe ti e sunduesi im. Allahume inni e'udhu bika min ilmin la yanfa', më thënë, Allahum kërkoj mbrojtje të ti prej një diturie që nuk bën dobi, u amin kalbin la jakhsha, edhe prej zemrës që nuk përullet, edhe nuk nënstrohet prej frikës ndajteje, u amin nëfsin la të shba, edhe prej epshit që nuk ngopet, u amin da'wetin la just të gjabu leha, edhe kërkojnë mbrojtje prej lutjes që nuk pranohet, dhe më thënë që mos jenë lutjet e mija të atila që nuk pranohen. Po ashtu, transmitohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mësuar Imran ibn Husajnin, radhiallahu anhu, që të lutet
Allahumma alhimni rushdi wa a'idhni min sharri nafsi. O Allah, më frymëzo me udhëzim dhe më mbro prej të keqes vetës sime, dhe më thënë prej të keqes epsheve të mija. Do thëtë, armiku më i madhë në kitë rrugë, pra është nefsi ose vetvetja e njeriut edhe epshet e ti. Edhe nëse njeriu nuk pastrohet ose nuk korë fitore në luftën e ti, në kitë luftë, në kitë betej, atëherë pa dyshim se në luftat tjera nuk ka mundësi me fitu edhe, do thëtë edhe më pak, ose asësi nuk ka mundësi me fitu në luftat e tjera, nëse nuk e ka mund këtë armikun e parë, ose reshtin e parë të armikut. Kurse shpirti pastrohet, pra pasi të kërkoj njeri unë dim prej Allahut, duhet të pastroj shpirtin e ti me dituri të pastër të shëriatit edhe me veprat mira. Do më thënë të amsoj e shëriatin, pra fejnë Allahut, prej burimeve të sakta, edhe të punoje si pas asaj që e mëson. Për ndryshe, nëse nuk e bën këta, nëse nuk i bën këto dy faza, du më thënë rrugën e ti, atëherë të dije se nuk ka mundësi me shpëtu prej devimeve të epshit, edhe atëherë bjen pozitë shumë të ultë, sigur ato për cilët ka thënë Allahu, u emen e dhallu, mimmen i tebe a hewahu bi gajri hudem min Allah, du më thënë a ka njeri që është më i devijumë, se ai që i pason epshet e veta dhe nuk e ndjek udhëzimin prej Allahut, inna Allahe la jahdil qaume dhalimin, më thënë Allahu nuk i udhëzon njerëzit e pa drejt. E nëse pastron shpirtin, nëse pastrohet, më thënë, si pas kësaj rrugë, atëherë i arrin këto përgzime, më thënë, ishe premtimet e Allahut qyshën dynja, edhe në gjatë jetës së ti, edhe në momentin e parë kur niset për nahiret, dhe më thënë momentin, ose në momentin e fundit të jetës së ti, gjatë vdekjes, kur i vinë me lajket edhe i thojnë, ja e jetu hen nefsul mutme inne, o shpirti qetë, i qetsum, irgji ila rabbi ki radhijat e mërdija, kthehu të zoti jot, i knaqur plotësisht, fed khulifi i badi, dhe më thënë hinë në mesin e robërve të mi të mirë, u edhë khuli gjenneti edhe hinë në gjennetin tim. Kjo është qëllimi ma i lartë të cilin duhet me synu njeriu dhe Allahu na mundsoft, dhe më thënë që ta arrim. Tjetër penges për njeriun për ta pasu rrugën e shpëtimit edhe rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala, është shejtani, i cili gjithashtu Allahu e ka ba si sprov për njerëzimin, dhe më thënë që të tregohet se kush është luftar i sinqert, edhe kush është durimtar e këmgullës në kitë rrug, dhe ati Allahu ja ka mundësu, dhe më thënë që tjetoj deri në ditën e gjykimit, edhe tjetë në luft të përhershme me njerëzit. Ai që mundet me luftu edhe me mposht shejtanin, i arrin gradat më të larta, kurse ai që i nënshtrohet shejtanit, edhe i bindet ati, edhe shkon masudhës së ti, arrin në gradat më të ulta edhe më të poshtra. Shejtani gjatë gjithë jetës së ti, edhe në çdo moment, në më thanë njeri unë mundohet me largu prej obligimeve, edhe me largu prej veprave të mira, të preferuara, dhe gjithashtu, gjithmonë ja zbukuron veprat e këqija, qofshin ato harame ose veprat të urryera, duke e mashtru gjithmonë me dyshime të ndryshme edhe me premtime të rrenjshme. Ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, inna shejtane lekum aduun, fattakhidhuhu aduwa. Do thotë, shejtani është armik i juaj, këta dijeni, pra prandaj logariteni edhe si armik, pra gjithmonë luftojeni atë. Innama jed'u hizbehu li yakunu min ashabis sa'ir, ai i thirë, e thirë partinë e vetë, ose pasuesit e vetë, që të bëhen banor të gjëhenemit. Do më thënë me këto metoda me cilat i mashtron shejtani gjatë gjithë jetës, po ashtu edhe i mashtron në ahiret, kur të shojnë rezultatin ata që e kanë pasu shejtanin, atëherë iblisi, do më thënë, u drejtohet banorve të gjëhenemit, edhe i thëtë,
si që thëtë Allahu, wa kale shëjtanu, lemma kudhi el emru, pra kur të kryhet gjykimi, atëherë shëjtani thot, inna Allahe wa'adakum wa'adel haqqi, wa wa'adtukum fa akhleftukum. Në më thënë, Allahu ju premtoj me premtim të vërtet. Pra ju e dinit se jeni duke dëgju premtimin e Zotit tuj. Edhe s'ka dyshim se premtimi Zotit është i vërtet. Kur se thot une, ju premtova dhe ju mashtrova. Wa ma kane li alejkum min sultanin, illa enda'autukum festajabtum li. Dhe thot unë nuk kisha diska në një forcë nda jush ose pushtet nda jush, po unë vetëm ju thira dhe ju mu përgjigjit. Pra nuk ju kam detyru, nuk ju kam shti me zër me më pasu. Pra ndaj thot felat e lumuni, u e lumu e më fusekum. Pra ndaj mos më qërtoni mu, ose mos më shani mu, po shajni vetet e juaja. Dhe thot kjo është gjendja e shejtanit, që gjithmon vetëm i bën mashtrime njeriut, edhe në dunja, dhe thot kur vjen momenti i vështirësis, shejtani largohet edhe fshihet, edhe thot, une nuk kam pun me ti, por me gjithat, edhe në ahiret, po ashtu, shejtani pasi ta ketë realizu atë qëllim që e ka pas mi deviju njerëzit edhe mi qunë gjehenem, atëherë ju thot se une nuk kam faj, pse ju më keni për cjell, sepse une nuk kam pas, dhe më thonë, pushtet që t'ju detyroj, për vetëm ju kam thirë dhe ju më përgjigjit. Shejtani në përpjekjen e ti për ta deviju njeriun, ka disa shkallë. Shkalla e parë është që mundohet njeriun me qu në kufër. Do thotë ajo është qëllimi kryesor, edhe kjo është synimi përfundimtar, do thonë që njeriu dalë prej imanit në kufër, edhe atëherë do të jetë në xhehenem përgjithmonë. Nëse nuk ka mundësi me nxjerr në kufër, atëherë mundohet edhe e thirr në bidat. Edhe kjo është devijim, do thotë që pastaj vazhdon me cu rrugës së kufrit. Nëse nuk ka mundësi me nxjerr në bidat, sepse njeriu është i kapur pas sunetit, edhe e ndjek, du më thënë, Kuranin dhe sunetin, atëherë shejtani mundohet me thirë në bërjen e mëkateve të mëdha, edhe duke e ja zbukuru, du thëtë, mëkatet e mëdha, edhe duke largu prej obligimeve që ja ka bën Allahu, gjithashtu edhe duke mashtru gjithmon me shpresat rrenshme për teubet më vonshme. Du më thënë, duke e shtin mëkate, edhe duke i thënë se ti kje mu pendu ma vonë, kur të kaloj e kjo, ose kur të bëhet kjo, do të pëndohesh ma vonë, që njeri u të vazhdoje në atë rrugë të devijimit, edhe për të nxjerë, du më thanë, ku e ka qëlimin përfundimtar. Edhe nëse njeri u vazhdojnë në mëkate, pa u pëndu, vetëm thelohet në to, atëherë dikur mëkatet e mundin, edhe e shkatrojnë. Nëse njeri u nuk i përgjigjet për mëkatet mëdha, atëherë efton për mëkate dvogla, duke ja zvoglu ato, se nuk janë këto kur gjo, edhe, du më thënë, duke mashtru se kjo është mëkat i vogël, ose për këtë qështje ka mendime ndryshme të dietarë, do thënë haram, po do thënë se është me kruhe, kështu me radhë, edhe qështu duke e bo që ai të vazhdoje me mëkatet dvogla, kurse vazhdimi në mëkatet dvogla është mëkat i madhë. Si ka thënë Abdullah ibn Abbas, radhiallahu anhuma, la saghirate me al israr, wa la kebirate me al istighfar. Dhe më thënë, nuk ka mëkat dvogël nëse vazhdohet në të gjithë një. Pra nuk mbetet ai mëkat i vogël. Edhe nuk ka mëkat të madhë me istighfar. Dhe thënë, pa marë parasysh se sa i madhë është mëkati, nëse njeri u pendohet edhe largohet prej mëkatit dhe kërkon faljet e Allahu, ai mëkat shlyhet edhe asgjësohet. Nëse njeriu gjithashtu këmgull në mëkatet vogla edhe vazhdon gjithmonë në to, po ashtu edhe ato e mundin, dikur edhe e shkatrojnë, ose nxjerrin në mëkate më të mëdha, ose në shkallëve më të rona. Por nëse nuk i përgjigjet as për mëkatet vogla, atëherë, shejtani mundohet me angazhu njeriu me gjërat lejuara. Do të thënë, çka nuk janë, prej cilave nuk ka dobi. Dëmë thënë, nëse një njeri ka dituri dheri diku, edhe ka sabër në rrugën e Allahut,
është këmgullës, dhe më thënë, në rrugën e drejt, mirë po, nuk e ka diturin e përkryer, kështu që shejtani nuk ka mundësi me nxjerë asë në kufër, asë në bidat, asë nuk ka mundësi me shti me bë mëkatet mdoja, asë mëkatet vogla, por atëherë e angazhon me diçka që është halal, që ku mundet të mashtrohet më kollaj, mirë po, shtimi i halalëve është vetëm humbje e të mirave, edhe dikur, kur njeri u largohet prej ibadetit edhe prej veprave të mira, atëherë është më kollaj me cu edhe në mëkate më të mëdha, e kështu me radhë në shkallet, në shkallet të tjera. Por në qëfëse njeri u edhe në kitë qështi është i fort, edhe është i kujdeshëm për kohën e ti, është i kujdeshëm që të baj sa më shumë veprat mira dhe të pasurohet për ahiret, atëherë shejtani nuk ka tjetër rrugë përveç se t'i fus miqët e ti prej njerëzve ose prej gjinve që ta shqetsojnë, dhe më thënë mëse lojnë rahat ta kryje i badetin edhe mëse lojnë rahat dhe më thënë në rrugën e drejt. Kurse njeri i shpëtum është ai i cili nuk i kushton rëndësi asnjanës për këtyne, dhe më thënë nuk i kushton rëndësi mashtrimeve të shejtanit në atë aspekt se nuk kthehet ka mashtrimet e ti, por vazhdon rrugën e drejt edhe është i drejtum ka Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe gjithmonë kërkon mbrojtjet e Allahu prej shejtanit, siç ka thënë Allahu i lartësuam, wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun fasta'idh billah. Pra nëse të prek një cytje prej shejtanit ose një vezvese prej shejtanit, atëherë kërkon mbrojtjet e Allahu, innahu huwas sami'ul alim. Allahu është gjithdëgjuesi dhe gjithshikuesi. Tjetër çështje që është pengesë për pasimin e rrugës së drejtë është dashuria e ndaj dunjas, edhe kënaqja me dunjan. Do të thonë ka njerëz që kanë dashuri shumë të madhe për dunjan, që për ta sakrifikojnë çdo gjë, vetëm ta arrijnë. Edhe në momentin që arrijnë, janë të kënaqur me ta. Nuk dojnë, do të thonë, arritje më të mëdha, por e kërkojnë vetëm dunjan. Kurse fjala dunja arabisht do të thonë e ulët ose e poshtër. Do thotë qëllimi për me arrit dunjan është një qëllim shumë i ulët për njerëzit që s'kan ideal, nuk kanë dituri, nuk kanë, do të thonë, mençuri për të menduar më lart, po mendojnë vetëm këtu poshtë, edhe ulët. Edhe ata njerëz që e dojnë dunjan edhe vrapojnë pas saj, dhe kur të arrijnë janë të kënaqur me ta, nuk dojnë diçka tjetër. Kjo është për ta pengesë e madhe prej pasimit të rrugës së Allahut, sepse në nënstrimin ndaj Allahut edhe bindja ndaj Allahut, nënstrimi me ibadet, shpesh herë bie ndesh me dëshirën për të arrit dunjan. Do të thonë shpesh herë njeriu bie i vjen mundësia për me mrin diçka prej dunjas duke i bë mëkat Allahut. Shpesh herë njeriu në rrugën e tij për të arrit diçka prej dunjas duhet me lënë ndonjë mangësi për me adhuru Allahun. Edhe atëherë, kur bie ndesh, kur konfrontohet qëllimi për të adhuru Allahun me qëllimin për të arrit dunjan, atëherë shihet se ajtë shka e ka qëllim Allahun, i jep përparësi Allahut edhe knacis Allahut. Kurse ajtë që e ka qëllim dunjan, atëherë largohet për rrugës Allahut edhe vrapon pas dunjas. Allahu i lartësum ka thanë, inë lëdhine la jërgjune liqaëna wa radhu bil hajatit dunja wa të më annu biha, والذين هم عن اياتنا غافلون, do thot ata të cilët nuk shpresojnë që të takohen me Allahun dhe janë të kënaqur me dunjan, do thot janë të qetësuar në dunjë, si dhe ata të cilët nuk i kushtojnë kujdes ajeteve tona, ulaika mawahumun naru bima kanu yaksibun, ata vend banim e kanë xhehenemin për shkak të veprave që i kanë bën. Po ashtu ka thënë Allahu, e radhitum bil hajatit dunja min el akhira, a jeni ju të knaqur më shumë me jetën e dunjas në krahasim me ahiretin, fema me ta ul hajatit dunja fil akhirati illa kalil, kurse knaqësit e dunjas nuk janë asgja, ose janë shumë pak në krahasim me atë se çka ka në ahiret. Gjithashtu ka thënë Allahu, bel të thirun el hajatet dunja, jo, për ju jep një rëndësi jetës së dunjas, sepse jeta e dunjas ose dashuria për dunja
është armik i njeriut, s'ka e pengon prej dobive të ti reale. Edhe prandaj Allahu ka thënë, ju i jepni përparësi dunjas, wal akhiratu khairun wa abqa, kurse akhireti është më i mirë edhe i përhershëm. Do thotë, mjafton besimtari që e di se akhireti është i përhershëm, do më thënë nuk mbaron asnjëherë. Edhe nga ana tjetër, se cili njeri e di se kjo dunja ka me përfundu pa tjetër, nuk ka mundësi me imbet askujt për gjithmonë. Prandaj ka thonë disa prej selevve, sikur në xhennet mos kishte pas asgjë tjetër përveç kësaj përjetshmërisë. Atëherë prap do t'i kisha dhënë përparësi xhennetit. Do thotë edhe sikur ti shtekon vetëm balt, lloç kur çdo tjetër në xhennet, prap do t'i kisha dhënë përparësi sepse aty është jeta e përhershme. Kurse në dunja pa marr parasysh se çfarë kënaqësie dhe çfarë shkallë të zhvillimit xhon në dunja, ajo është e kalueshme që përfundon shumë shpejt. Allahu i lartësuam ka thënë, wa wailul lil kafirin min adhabin shadid, do të thënë mirë për kafirat, për mosbesimtarët, për dënimin e madh që i pret ata. Alladhina yastahibun al hayat ad dunya ala al akhirah, do thënë ata të cilët i japin përparësi edhe e duan jetën e dunjas më shumë se ahiretin. Wa yasudduna an sabilillah, edhe i pengojnë njerëzit prej rrugës së Allahut, wa yabghunaha iwaja, edhe duan që ta shtrembrojnë rrugën e Allahut. Do të thonë ata e duan dunjan më shumë se ahiretin, prandaj i pengojnë edhe të tjerët, jo vetëm vetveten, po i pengojnë të tjerët edhe kanë qejf që të shtrembohet kjo feja Allahut. E keni dëgjuar se doin me bë reforma në Islam, do të thonë Islami mu reformu, mi ba muslimant, do thot me kuptim tjetër, modern, ose musliman me islam evropian, ose islam, do më thonë, shka ju pëlqen atyne, do thot ata duan që ta ndryshojnë, ta shtrembojnë rrugën e Allahut, për shkak se ju pëlqen dunjaja më shumë. Jo se kanë, do më thonë, do një qëllim për t'ju ba dobi muslimanve, por duan që mos t'ju prishet atyne rahatia në dunja. Ula i kefi dalalin beid, dhe më thënë, ata janë në devim të largët. Dunjaja nuk ka rëndësi të Allahu, edhe argument për këta është se Allahu i jep prej dunjas edhe besimtarit edhe mosbesimtarit, edhe të devotshmit edhe mëkatarit, dhe më thënë edhe ati që bën veprat mira edhe ati që bën krime, Allahu ja jep dunjan, edhe kjo nuk ka... nuk është e rëndësishme, prandaj duhet me kuptu, edhe prej kësaj kuptohet pesha e dunjas, kurse ajo që ahiretin Allahu ja jep vetëm besimtarve, dhe më thënë se ka vlerë të veçantë, prandaj Allahu ja jep vetëm njerëzve të zgjedhur. Pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem ka thënë, sikur dunjaja të kishte peshë të Allahu sa një krah i muskonjës, atëherë mos besimtari nuk do të kishte mundë ta pije as një fyt uji. Do thot nëse kish pas krejt dunjaja dhe çka kanë ta, pesh vetëm sa ka krahu i muskonjës, atëherë mosbesimtarët nuk do të kishin mund as një fyt uji me pije, jo me arrit diska prej saj. Po ashtu ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, med dunja fil akhira, illa kema jegjalu ahadukum usbuahu fil jem. Do më thonë, dunjaja në krasim me të mirat e dunjas në krasim me të mirat e ahiretit nuk janë më shumë se sa mundet me marë njeriu uj prej detit nëse e fut vetëm gishtin. Dëmë thënë, nëse e fut gishtin det edhe e nëzjer, aqë sa merë, thot, feljen dhur, bime dhe jërgji, dëmë thënë, leta shikoje se sa uj merë prej detit, aqë janë knatësit e dunjas në krasim me knatësit e ahiretit. Edhe kjo është çështje shumë e rëndësishme, më thonë që me kuptu njeriu se si duhet me dunjan me fitu knacinë e Allahut. Pra dunjan duhet me njeriu të vendose në shërbim të qëlimit të ti për të vazhdu në rrugën e Allahut. E jo me vendosë dunjan si qëlim, edhe me lanë, më thonë, rrugën e Allahut me ba, kur pajtohet me këtë qëlim, mirë, kur nuk pajtohet, atëherë e le rrugën e Allahut. Gjithashtu në hadith është përmend, izhed fit dunja, ju hibbuk Allah,
Do më thënë, bahu i pa nevojshëm për dunja, do thëtë që me ndje që s'ke nevoj për dunjan, pra jo me pas dashuri që me vrapu pasaj, po më ndje i pa mvarur dhe se s'ke nevoj për dunjan, atëherë do të doj Allahu, wazhed fima inden nas, ju hibbu ken nas, edhe bahu që s'ke nevoj për atë që ka kanë njerëzit, dhe do të duan njerëzit. Këto janë disa prej pengesave, çka desha mi përmend, edhe disa të tjera që janë, dhe më thanë, të dishme njeriu i mësën duke mësu librin e Allahut edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke i dëgju fjalët e dietarëve, duke i lexu librat e tyre, do thotë i mësën edhe pengesat që janë prej rrugës së drejtë, dhe kjo është diçka që duhet me mësu. Dhe më thanë, si që është e dishme, se njeriu duhet me mësu të keqen për me ditë si mu rujt prej saj. Edhe këto janë disa prej atyne, elusim Allahun e lartësum me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, që të na jape kuptim të drejt të fesë të ti, të na largoje nga çdo mashtrim dhe çdo penges prej rrugës të ti të drejt, dhe të na mëshiroje të gjithve na fusen xhenetin e ti me pejgamberët, me të sinqertit, me shahidat dhe me bamirësit. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.